Jemi këtu sot për të vijuar prezantimin e një projekti të madh dhe mjaft të rëndësishëm, si një vazhdim i historisë tonë për të zhvilluar qytetin, ku monumentaliteti të qendrës historike ekzistuese të Tiranës do të shtohet një qendër e re, si shprehje aftësisë dhe potencialit të qytetit për të zhvilluar me dimensionin e shekullit të ri, me një ambicie europiane. Qendra e re Tirana e shekullit 21 është model i zhvillimit të qëndrueshëm dhe partneritetit. Strategji për të përshpejtuar zhvillimin e rajonit Tiranë-Durrës që do drejtojë Shqipërinë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Projekt për forcimin e vlerave të identitetit mbar kombëtar. Projekt për tërheqjen e investimeve të reja private vendase apo të huaja. Platformë për të krijuar mundësinë për vende të reja pune. Me projektet e mëdha të Tiranës Europiane, me projektin e qendrës së Tiranës së shekullit 21, ne synojmë fuqizojmë Tiranën si kryeqendra e rajonit, si kryeqendra e Shqipërisë dhe si qyteti im me shumë qëndra dhe me një qëndër të re moderne, qëndra e re Tirana 21. Pasi vizioni ju në që Tirana të luaj një rol lider në zhvillimin e Shqipërisë dhe rajonit, në rrugën e integrimit të ekorajonit në Bashkimin Evropian. Tirana kryeqendra e rajonit, Shqipëria dhe Tirana ka një pozicion rajonal në një rajon i cili mund të fuqizohet dhe të funksionojë si një treg i përbashkët, pasi ka një hapësirë unike tregu, ka dhe shanse për dhe avantaje konkuruse në tregjën ndërkombëtare, sidomos ato të Bashkimit Evropian. Ka një pozicion gjeografik të favorshëm dhe sipërfaqja e rajonit e konceptuar si një treg funksional i bashkuar, është relativisht më e madhe se sa e vendeve si Austria apo Belgjika, me një ekonomi të zhvilluar. Ndaj ka kështu një potencial për të shfrytzuar. Popullsia është po ashtu nga më të rejat në të gjithë Evropën. Rajoni ka fortë spune të disponueshme dhe ekonomi të diversifikuar, ku dallohen sektorë që i bashkojnë shtetet e rajonit, si dhe prihet për të zhvilluar tregje të reja me peshë dhe shkallë rajonale të ekonomisë. Në vizionin ton, interesat e përbashkëta të zhvillimit dhe të integrimit në Bashkimin Evropian mund të përvijojnë një rajon ekonomik të disa vendeve të Ballkanit me prirje për rritje dhe konkurrueshmëri. Një ekorajon si një rajon ekonomik të 5 shteteve: Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Këto vende kanë ekonomi aktuale të përbashkët në shërbime, në industri minerare, energjetik, bujqësi, turizëm bregdetar dhe malor, por edhe prirje për një bashkëpunim në disa fusha. Energjisë, si ajo e burimeve ujore, minerare apo energjisë së rinovueshme, informatik, teknologji, komunikim, turizëm, diversifikim me turizëm konferencash dhe prodhim dhe ekspert. Një bashkëpunim i tillë rrit madhësinë e tregut dhe konkurrueshmërinë e ekorajonit. Tirana është qendra më e madhe urbane krahas Selanikut në Greqi apo Beogradit në Serbi. Ka një popullsi të madhe urbane, ku rreth 47% e popullsisë totale të Shqipërisë. Rajoni sot i Tiranës ka një popullsi prej 1.2 milion banor, ndërsa popullsia e pritshme e Tiranës është 1 milion banor. Kryeqyteti ynë ka rolin kryesor për të drejtuar zhvillimin dhe qendra e re ka potencialin për të akomoduar këtë prirje. Tirana ka pozicionin gjeografik të përshtatshëm, ka një afërsi me portin e Durrësit, ka daljen Adriatik dhe afërsi me vendet më të zhvilluara si Greqia dhe Italia, ka akses në porte, në aeroporte dhe në rrugë. Tirana është kryeqyteti me prirje turizmin e biznesit. Është kryeqyteti me distriktin më të madh administrativ, 50.000 metër katror, sipërfaqe zyrash janë në ndërtim. Është kryeqyteti më i madh në popullsi, mosha mesatare 33.9 vjeç, 210.630 forca aktive e punës. Është kryeqyteti universitar më i madh i rajonit, 26 universitete private dhe publike me 75.000 student. Tirana është vetëm 3 orë larg Kosovës, 2 orë larg Malit të Zi dhe 4 orë larg Maqedonisë. Tirana është kryeqendër e Shqipërisë, pasi është përfaqësia e shtetit shqiptar, është kryeqendra e identitetit kulturor të të gjithë shqiptarëve, është motori i ekonomisë së Shqipërisë, modeli partneritetit të sektorit privat me ato publik, është laboratori i mundësive për punësim. Tirana dhe habi Tiranë-Durrës ka një potencial ballkanik si një qendër ku lidhen të gjitha fijet e Ballkanit. Rritë rolin e Tiranës si qendra e gravitetit në rajon dhe si një kryqëzim aksesh të rëndësishëm. Tirana ka një rol të rëndësishëm në ekonominë shqiptare, pasi në to operojnë rreth 40% e bizneseve vendas, mundson 30% të vendeve të punës, tërheq 50% të investimeve të huaja direkte, janë përqendruar 44% e ndërtimeve të reja, 54% e studentëve universitar dhe 68% e universiteteve në vend. Qendra e re e Tiranës së shekullit 21 paraqet kështu shanset për të modeluar një distrikt qendër të gjithë Shqipërisë. Tirana është qartësisht epiqendra kryesore e jetës sociale, ekonomike dhe politike të vendit. Është një qendër e madhe e shpërndarjes së mallrave me pakicë dhe me shumicë. Tirana është qyteti i aftësisë sipërmarrëse dhe i fuqisë së re punëtore.
Tirana ka potenciale të vërteta për të rritur rolin e saj në rajon dhe për të përfituar nga avantazhet rajonale të procesit të integrimit drejt bashkimit evropian. Tirana është qendra më e madhe kontribuese ekonomisë së Shqipërisë dhe habit Tiranë-Durrës. Tirana ka potencialin e qendrës ekonomike dhe kulturore në rajon dhe në Shqipëri. Tirana mund të jetë kështu, kryeqendra e rajonit dhe Shqipërisë për ekonominë dhe shërbimet, për inovacionin dhe teknologjinë, komunikimin, arsimin, turizmin e konferencave, tregun financiar dhe marrëdhëniet me bashkimin evropian. Qendra e re e Tiranës së shekullit 21 ka shanset për të qenë një opsion i suksesshëm për fuqizimin e rolit të Tiranës kryeqendër. Si ka lindur ideja e Tiranës dhe e qendrës së re Tirana 21? Ideja e një projekti të tillë madhor të zhvillimit të Tiranës evropiane ka lindur me planin e qendrës në vitin 2004 dhe u zhvillua më tej me planin e ri rregullues të miratuar në vitin 2008. Koncepti i zhvillimit bazohet në tiparet e Tiranës, si qyteti i centraliteteve ku përfshihen dy lloje të rëndësishme: parqet dhe lumet e qytetit, qendrat urbane të qytetit në formën e poleve dhe korridoreve të zhvillimit. Tirana ka potencial dinamik e do të ketë 4 korridore zhvillimi: korridorin ekonomik që është autostrada Tiranë-Durrës, korridorin rekreativ në dalje dhe rruga e Elbasanit, korridorin e ri teknologjik me zhvillimin e zonës së lumit Tirana dhe kampusi të ri universitar, dhe korridorin administrativ që është bulevardi kryesor i qytetit. Qendra e re Tirana 21 do të jetë kështu vazhdim dhe fuqizim i korridorit administrativ, zemra e korridorit teknologjik, tërheqje dhe për dy kampuset universitare të Kamzës dhe të Tufinës. Tirana është qyteti me shumë qendra. Tirana ka qendrat kryesore, siç është qendra ekzistuese historike dhe qendra e re e shekullit 21. Tirana ka edhe qendra dytësore, qendrat e lagjeve që janë nyje të rëndësishme për shërbime dhe zhvillimi të zonës përreth, si edhe qendra tematike të rëndësishme për një kryeqytet, si 4 kampusi universitare dhe një kampus profesional, spitalin universitar kombëtar, zonën e medias. Qendra e re e Tiranës së shekullit 21 në krahasim me të gjitha qendrat e tjera të qytetit dallon për karakterin e saj të veçantë, sepse është gjithëpërfshirëse dhe unike. Qendra më e madhe e Tiranës sot është qendra ekzistuese historike e saj me rolin e saj primar në kryeqytet. Qendra ekzistuese historike paraqet funksione të rëndësishme dhe mundësi për zhvillimin e saj dhe të qytetit. Dominante në të janë institucionet publike të shtetit të vendosura përgjatë bulevardit, por qëndron fakti se bulevardi nuk ka aktivitet komunitar pasdite. Në të ka shërbime kulturore, tregtare dhe hotelerie, mikse, por ato nuk arrin të rezatojnë një jetësim 24 orë të hapësirës publike. Ka hapësira për objektet e reja publike dhe kulturore, por kjo është e limituar në aksin aktual kryesor. Masterplani i saj qendrës parashikon hapësira të reja për zyra, por edhe masit kufizuar për shkak të strukturës thuajse të formuar të qendrës. Ajo ofron miksitetin e aktiviteteve shoqërore me banimin, gjë që jetëson qendrën. Sheshet monumentale janë një pikë e fortë në zemër të saj. Qendra ekzistuese historike e qytetit është formuar me ndërhyrje të çdo epoke historike, pra është një rrugëtim i historisë dhe ende në formëzim. Qendra ekzistuese ka dy tipare të forta: ajo është qendra historike e qytetit dhe jetësohet si një muze epokave të shtetit shqiptar, ajo është monumentale, pasi në të ndodhet kompleksi institucioneve qendrore të shtetit, sheshet e të tjerë. Qendra e re e Tiranës së shekullit 21 është një shans për një identitet të ri e për të jetësuar një ide. Ajo do të jetë poli rajonit dhe vlerave që na bashkojnë si rajon ballkanik, si integrimi në bashkimin evropian, mundësia për të zhvilluar së bashku një ekonomi rajonale, një mundësi për të forcuar identitetin mbar kombëtar të gjithë shqiptarëve në të gjithë shtetet e Ballkanit. Qendra e re Tirana e shekullit 21 do të jetë ndryshe, do të jetë moderne dhe gjithëpërfshirëse, do të jetë shprehje inovacionit dhe teknologjisë, do të jetë një shans për të shkruar historinë e zhvillimit të shekullit të ri. Le të shohim tani modelin e zhvillimit të qendrës së re të Tiranës së shekullit 21. Bazuar në konceptet e zhvillimit që prezantuam më lart. Qendra e re Tirana 21 ka një pozicion të rëndësishëm dhe të favorshëm në qytet. Zona në cilën ajo zhvillohet shtrihet në veri të unazës ekzistuese, që është rruga Feri Xhajko, deri tek lumi Tirana. Në lindje e perëndim kufizohet nga rruga Sirikodra dhe rruga Jordan Misja. Ajo ka avantazhe të dukshme që influencojnë zhvillimin e saj dhe të gjithë zonës përreth. Aktualisht 75% e saj është ende e pazhvilluar. Ajo ka një pozicion strategjik në qytet dhe në rajon si porta hyrëse dhe kryqëzim i të gjithave rrugëve të hyrjes në qytet. Ajo është e vetmja që lidhet drejt për drejt me rajonin mbi shinat e trenit, piknisje e linjave ndërurbane. Qendra e re Tirana 21 ka disa shtysa dhe prirje zhvillimi. Në zonën e jug të saj bëhet bashkimi i saj me qendrën ekzistuese,
si një lidhje e natyrshme me bulevardin dhe aksin administrativ. Shtysa kryesore këtu është ruaj vazhdimsin e zhvillimit të këtij boshti të qytetit. Në njërin krah të saj, konceptohet nevoja për të siguruar një kalim gradual, nga qyteti banimi drejt qëndrës së re, të shërbimeve dhe kulmimeve, me një shtys për të siguruar një tranzicion gradual në zonën ku këto dy realitete takohen. Këtu parashikohet vendosje objekteve sociale që i shërbejnë të dyja zonave. Në krahun tjetër të saj, duke patur parasysh afërsin me parkun, qëndra ka një tendencë të fort për të siel një rezonancë zhvillimi dhe forcim të tipareve të saj, duke ndikuar kështu pozitivisht në zhvillimin e zonës në krah, drejt bloku të magazinave dhe duke rritur kështu zhvillimin dhe vlerën e zonës për rreth. Dhe në polin verior të saj, aty ku takohet me lumin Tirana, qëndra ka një shtys të fort për të kulmuar si një nye lidhse, si pol zhvillimi, si një qëndërzimi koridorit të lumit Tirana, si porta hyrse në Tiran. Në programin e saj të zhvillimit, qëndra e re Tirana e shekut 21 do konceptohet në 4 distrikte kryesore. Distrikti i hapsirës komunitare dhe shërbimeve, distrikti kulturor, distrikti administrativ dhe distrikti tregtar e ekonomik. Çfarë përmbajnë distriktet në qendrën e re Tirana 21? Distrikti i hapsirës komunitare përmban hapsira publike, shërbime sociale dhe arsimore, shërbime komunitare. Distrikti kulturor përmban art boshkohor, kinematografi, teatr, muzikë e krimtari të lirë, lexim e studim. Distrikti administrativ përmban institucione të rëndësishme publike, selit e organizatave rajonale si dhe të korporatave më të mëdha, qëndra të integrimit në bashkimin europian. Distrikti tregtar përmban facilitete për modë dhe tekstile, media dhe komunikim, energji dhe informacion, teknologji dhe komunikim, restoracion dhe aktivitete tregtare. Tani ju paraqesim disa nga tiparet më përfaqësuese dhe veprat më kulmore të këtyre distrikteve. Kulmimi më i rëndësishëm i të gjithë zonës është parku i ri i qendrës me një sipërfaqe prej 150.000 m2. Parkun T, si Tirana, por T edhe sepse si e till, duket lidhja që krijon, parku i trenit me parkun e lumit Tirana, si në formë T-je.